Kompanin ti për shqiptarë se myti gruin, e myti ato, myti e këta, kjo kjo të marri, ti ku se dënë në shua. Ju, po martuna, edhe po shkojnë ena për sënët këqia tani janë i eknej, tani pëllo gruje më faj, ju, nuk është ashtu. Ose dënin një femen, që shduhet, ose mëse njek një pasonijem. Shapahik prindi të punu në përbohë shtilën në përsanë, në fund mërom, pa shkën për merë, për shemblë, një rubel. Përshëndetje? Përshëndetje. Qështë të kemë? Mirë. Qështë po kalojnë? Mirë, mirë. Para intervjisës thashtë më në fund një gjallë të rije gjetëm, linë. Falë njës për juve. Ku jetoni? Jetojnë Erfurt, në Gjermani. Gjermani. Sa vite? Po, i ka, ka gjithë vite. Jetojnë me familja ti? Po, po. Me familje? Po, po, me familje. Keni orë pushime? Po, kena orë pak. Do të shkojmë, qështë? Qështë ta keni orë? Valla, ju morë që dy jo. Që dy jo? Po. Qështë po kaloni? Mirë, mirë, mirë. Keni orë me aeroplan apo me kjerë? Me aeroplan. Me aeroplan. Po. A vini shpesh me aeroplan apo me kjerë, vashëm? Valla, me thot drejtën, më shumë vi me aeroplan. Se, fluturimit... Fluturimi nuk e kam fëbi heq. Është në regull, është. Ku ta ki i gjelin, se në aeroplan, se pa marë prasësh ku do t'jesh, atë këmë i jopë shpirt. Oke, djallë trim. Ja. Ndërim. Dy javë ku kërë kësovë. A hargjove? Po, pakten, pakten. Nuk muj me cajk shumën, ama mirë, mirë. So, me mirë, a shkohën kështu? Po, po, mirë, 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 o, mirë. Mirë se nuk është veç këtu, për shemëll në Kosovë se ka hargjime. A ju të kuptu? Ka të naunt. Të naunt ka hargjime. Për gjithësi kështu, sa hargjon? Ose sa i bën qejë vetit? Sa i bëj qejë vetit, dhe me thonë, ditje 30-40 euro. Po. Kështu të markat, të kjerët? Ashtu nuk kam marka. Nuk kam marka të mira. Adi qështu dhëtë me bën për shemëll se... Bojnë gjinja tjera halalikov, kush i ban adi, i ban me njërës. Nuk është parasu se tojnë kredija një kënej. Ti qatë kredijë s'ki qarë pa e lo, a pa kupten. Edhe marka nuk është mblerë, a i të kuptu. Për mu mblerë nuk është marka. Qka ka për ty të mblerë? Po, për mu një kërri thjesht është sukses. Musë së më interesen marka. Një gëllë dësh me pas, i knasit du të me konë. Ti ko ke djallë modest, këm pëlqenë modest të vetëri, që rralë të djemë të ri, hasin ashtë fikë. Ja. Une për vetë i lukë si nuk e du. A ju të kuptu, se nuk më vynë, kaqë. Nuk vynë? Jo. A ke bërë investim kështu në Kosovë? Jo. Jo, s'kom bërë, se du më thonë, s'kam shumë vite në Gjermani, ama me kohën që shpunojmë, që shti jepsh edhe i banë. A ma veç me njërës. Veç me njërës. Adi pjo lutë në adharinijes, mas qëvën pesh, adi, shka dhe të bojnë me njërës, edhe një shemëll për të mjë jopë. Hajdurna. Me si këqirëni, as femnat, as mosh këtë bukër, edhe më fund mërama pesh e shka përbohat. Dhe më thonë, në Kosovë, shumë rost e jënë të ndodhë. Pa të vjenë edhe gërdi edhe me fullë për këtu, për shemëll, se është shumë keqbe, ku pa njën ti për shqiptarë se myti gruin, e myti ato, myti e këta, kjo kjo të marri, ti ku se dënë në shua, me se merë në qafë, ose pa marë prasësh, ka dhe të ashtë, e shë se nuk onë rrugë të zotit, i pja rrugën, me se mas që jetë me ta, mas krija familje me ta, se thëmija është, thëmija për mu është angel. Është e shëjtë? është e shëjtë. Nuk prish punë fëmija. Po, ku të martuash, qërë që të gru, së sy të bollit, edhe po kry puna. Ju, po martuna, edhe po shkojnë ena për sënët këqia tani janë i eknej, tani pëllo gruje më faj. Ju, nuk është ashtu. Kusht i ka fajet këtu? Ashtu, po shumë i kanë fajet edhe, du me thonë, po edhe grati kanë fajet, po edhe burrat. 50-50 jemë. Po të kalëzaj drejtë, si i në prish. I në prish. A hindi që farë interesi, ki dënë, s'ki zdënë. E ki gjepin? E ki gjepin dënë. A më dënë, më parë që më dërë. A më dënë që shumë femra e këqyri në gjepin, mirë po për dashnin ashtë ta nuk lidhen të rriqë. Po, ki ashtu ki shumica, a më edhe s'ki. Se du me thonë se të këtë kushtet i kanë, veç mendut me posë. Apo këpëten? Unë e për veti nuk e këqyri një femen për bukori.
e këshyri me më kryu familje, me më dosh nënën, boba më ka vdik, që 5 vjet, që 5 vjetë më ka vdik boba, për cëj ke edhe që të shemëll, se në është qëfar televizionin e një. Histori djetës, ta manë për jetën. Po, okej. Edhe, do më thonë, që 5 vjetë më ka dik boba, që 5 vjetë jam me avokat kur gja. Shteti, se është shtetë, vetë duhet me ngojtë për këtë punë. A i të kuptu? Se qërë edhe na i në lëllë që të ashti. Marruva të orë për Gjermanie, veç për me minëzër njërësën e babës temë, edhe këtë këtë shkur gja. E që kjo është marri. E për që të jam të jo thonë, nuk kanë fajë rininja se janë të shkuat ja. Nuk kanë fajë. Pse? Sa atje o jetë ama anërësh. E ki sigurimin, i ki tanat. Si ashtërin dore në kërkona. Mu boba që 5 vjetë më ka dek edhe du më thonë kur gja. Apo kupten? Kur gja. A zërës ki përkëtu? Ja ti domi që është... Kur gja. Vend punës? Po, më vend punës. Me kam janë amyt. Kur gja, du më thonë që 5 vjetë jam me avokat kur gja. Pupu, hajtë se bëhat, hajtë se bëhat. Kur, nesër, mas nesër, janë e këni. Sko. Që kjo është shumë spedi valoj. Ashtë kërë një bare madhe, kur të ashtë edhe nona, ndërështë, nona e tërnë Kosova, po e keni atje? Nona, që të ashtë a ordhë, është në Gjermani, o të ashtë në Gjermani, mas janë shu të pasaportat e Kosovës, vjanë shqyqërës janë shu, edhe kush mundet dhe del, që shëpë jo thamë, delni, kush mundi, këshën e jetën e juvë, edhe mosu merëni me kërkon, edhe vazhden e jetën, se qytë në Kosovë, është mirë, nuk jam të thonë se so mirë. Se ta është i ka ndryshu edhe gjinja, a mo shumë pjubojnë shumë problem grave, ose pa morë prasysh, du më thonë, tradhtia shumë, për një kim pasonien, se një këni pasonien, ose dënin, një femen, që shduhet, ose mëse një këni pasonien. Pasonia shkën edhe vjenë, kur gjaso, së di ki milionat, një sër nuk i ki milionat, për shemëll. Që kjo është shumë keqë të na, se Gjermant nuk i interesan a ki shpi, a s'ki shpi, ku dën, në ka qak pulla vë një tëfsh, edhe haja kam jetu me ty. Se dën, nuk qyret pasonia, se shumë e këqyrin këto pasonien, shumë e këqyrin luksin, për nuk është luksi kur gjak, ju kalzej, nuk është luksi kur gjak të. A më do që ka shumë personat të ri, fevsi, femra ose meshku që dash një materialiste ma shumë e këqyrin? Unë pjo spedi vëllaj që mi thonë amo shumë aboshtirë, edhe me thotë rajten, ma mirë është me pos një jetë ljuntër, po të qetë, sot ki, një mesetoret jetës, dy vetë me kome punu, është okej. Okay. Nuk vynë bre pasonia, nuk vynë kire mirë, se qëtu fenat e... Po më ashtruen me vjenë dikush, nështë e ko kjerën zisa mjerë, a shpijen se ko kërkun, për shemëll për baj. Do më thonë, ose shkën e merë me qero, edhe shkën i del një femnës për para, dhe të kjerën jam, a një e këni. Edhe, unë e mutra s'kam. Unë e mutra s'kam. Me Marok që s'ki motër? A? Me të Marok që s'ki motër? Ja, qëre, Marok, bëllëm ka jetë, se mutra është për prind, është për vlazni. Ama dikush edhe se pa ko mutër nuk pa din mi mojtë. A, pa kupten? Nuk pa din mi mojtë. Pse nuk pa din mi mojtë? Se, qërë, ti pi qenë shkull, po ma shumë, unë shka ju marë, ma shumë pishena për kofë, si në shkulla. Ti kur shkesh në shkull, më shkullu, shko më shkullu. Ju në kofë, se që edhe unë jim kojëri, edhe unë e pishemëll në është akum gabu njëtë. Për shemblë, s'ku mësu, edhe na djemët jema në rëshë. A ma femnat, ti shapahik prindi, të punu në përbohë shtila në përsanë, në fund të mëromë, pashkën për merë, për shemblë, një rubel, se nuk ja vlenë heq me që jetë me ta, e kjo është keqë. Një mesosh, femra, me shkëve në fund. Unë e ju kësha thonë, mosë më ashtërëni në pasoni, njo, e dyta, këqyrëni, kun të merëni, me se këqyrëni bukurien, edhe prindit, femnat, sidumës, se pa marë prasësh, femna o për dirë të huj, apo kupten? Sidumës prindit e burrit, se qush ja bajsh, respektin,
prindit burrit, ta bën edhe burri të prindë grujës për shembull, ai të kuptoj. E që kjo është se që të ko dalim shumë se shumë pako. Shumë pako. Shumë pako. E.